Se erë prap një video me Gzimin edhe me Visarin. Oha. Hajde bërë. Oha. Do tjetë një video pa Livia. Oha, s'ka bateri. Dimi të Dori ku të vaj pijë me tala. O, mojë. Shumë malë. Në që e kërë që kërë? Sa përshë një kërë pa Livje, ku në që gjëve të që shtu? E Gzimin! Po, Gzimin në kërë për një ovlo. Hello! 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 Oha! Bo, ma bo, dhe i bo. Ta shumë videon. Për fëmi, kjo ishte videoja jo më përsa. O, të më fëmi. O, e mbarova videon e budal. E mbarova videon. Ta këshirëm. Një supe për qëtë. Oha, ljës.